Espanhol nas batuugas para lixo. Não, porque... Teatrër fantastik. Secili prej antarëve të grupit ka shprehur gatishmërinë për të shkuar në akte për shkallëzimin, për fshir, ngujimin apo grevën e urisë. Pas 20 shkurtit do të shihni një hap tjetër të opozitës edhe në këtë, edhe në raport me këtë narko parlamentin, edhe në raport me narko regjimin.